Ka përfunduar me rekord aplikimesh më 30 mars, procesi për përfitimin e kartës e naftës pa taksë në portalin e Albania. Nga data 15 janar, kur nisën aplikimet online, procesi u zhvillua intensivisht, duke tërhequr interesin e mirë afermerve në të gjithë vendin. Deri në fund të ditës së ndjeshme, 30 mars, 20.561 fermer aplikuan online në portalin e Albania. Aplikimet u kryen nga fermerët të gjitha qarqeve të vendit, por numri më I madh I tyre është në qarkun e Korçës, Fierit, Beratit, Elbasanit, Dibrës dhe Tiranës. Fermerët janë asistuar gjatë gjithë procesit të aplikimit nga specialistët e bujqësisë pranë agjencive rajonale të ekstensionit bujqësor dhe agropikave, por edhe nga njësitë e qeverisjes vendore. Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural ka kryer verifikimin e përputhshmërisë së dokumentave të deklaruara nga fermeri me ato që ka depozituar. Pas këtij procesi verifikimi të përputhshmërisë, fermerët që kanë kaluar me sukses këtë fazë drejtohen agjencive të ekstensionit bujqësor ose agropikave për të pajisur me kartën e naftës palës, të cilën e tërheq në një pikë karburanti. Deri dje, 30 mars, janë kualifikuar miratuar rreth 2000 përfitues për të cilët vazhdon pajisja me kartën e naftës sipas sasive respektive. Implementimi I kësaj skeme, krahas të tjera, shkandikuar pozitivisht në formalizimin e fermierve në përmjet pajisjes me niptë.